Hi love, shëndetje. Mirë se vini në kanalin tim. Jam pak për gjumër, sa po jam zgjuar në fakt. Edhe jam kështu pa piruj, pa ngërbuk, sepse sot kam ditën e operacionit të hundës. Edhe nuk do të pi as uj, as të haj buk, as të pi cigare dhe për mikën truri. Nuk e di se si do ja dal. Do bëjmë gati tani, do bëjmë një dush, do vishëm. Edhe të shkoj ke Klinika Keit për të bërë gati videon, disa foto që duen, edhe më pas do nisë me operacionin. Për momentin kam pak frikë, por frikë, më thonë një si stres, a i stres i çdo lloj operacioni që të ka pak në fillim, si do dalë, anestezia, etj. Por dja dali me sukses, kështu që moroni fat të dalë sa më mirë, dhe të shihemi në këtë video për çdo gjë. Do mundohem të filmoj unë edhe njerëz të tjerë. Mua. Hello, kjo është fustani im. Fustani që kam veshur brënda për parë se të futem në operacion. Kam vendosur make-up, sëse po përgatisim një video funny për të qeshur. Dhe duhej të vendosim make-up. Kjo është fustani. Kjo është dhoma ime që unë të shëndroj sot. Në basë operacionit, çdo gjë është e pastër. Unë jam vetëm në dhomë, kjo është krevatim që unë kam zgjedhur me pamje nga dritarja. Çdo gjë është shumë e pastër, sinqerisht, dhe shumë ngrohtë. Ka aspiratorët që nxirin ajër të ngrohtë këtu. Kjo është banjo. Me dush, çdo gjë. Edhe këtu jam unë. Nëse të më pyesni si ndihesh, deri tani jam pak në stres, normal. Mos t'ju gënjej kot. Por si doktoresha tu, si kirurgja ime, si çdo njeri që punon këtu te Keti, janë shumë të sjellshëm, sinqerisht. Janë sjellë shumë mirë, jo pse jam unë Dario, po të pyesin, të tregojnë çdo gjë, bën merak për ty, janë shumë të sjellshëm me çdo pyetje që ti i bën. Edhe më kanë nisur pak atë stresin dhe atë frikën. E vetmja gjë që i kam çarë kokën të gjithë punojtëve këtu dhe doktoreshave është që mund po sharoj për buk, por vdes për buk. Duket e pa besueshme, po unë kam që të jenë orë një të natës që kam fitur gjumë dheri sot që nuk kam ngrë buk akoma. Ora është 2 e ca dhe vetëme gjë që është në trurin tim është më hajt buk edhe për që ishte që parë doktoreshave, të është mu që sa të dalësh nga operatorit dhe hash që të duash ti. Edhe me zi për presë që të dalë që të hajë se për sharoj, nuk jam suar kur që të rikash orë pa bukë, ndërko kur më hajë, për që të bëjmë. Nëjse, anyway, se ndoshta falja shumë, unë do e mbyllë këtu videon dhe do shihemi kur të kem dalë nga operacioni me sukses. Kështë që tani për ju them, mirë pafshim, më uroni sukses dhe do filmoj kur të dalë nga operacioni dhe të më ketë dalur narkoza, pra kur të kem hapur sytë. Mua, më uroni fatë. Së për do nga operacionin, së kam shumë. Gjithë gjithë ka shkuar virë, thjesht dhibje nuk ka, dhe të ashtë si jam akoma në efektin e qetësusit. Ka pak gjak që është nëse normale. Fytin e kam shumë të thatë, shumë të vrarë, dhe të tani daj pak bukë. Për shumë jam mirë, shumë zotit. Të tërgjë ushqimi që pëhaj dhe
Do ju tregoj çdo gjë, thuaj se sa të ke butësi. Ju dua fort. Ky është shivi, pjata e parë është supë, por si ta vetë supë, sepse sa të ha pak oreksi dhe të qetësoj pyti, edhe një gotë avita, lëngë futës dhe vetën. Ja ku erdhe dhe pjatat e tjera, ju kërkoj ndjes që nuk flas dot, por ka shumë ude. Tu ka përësit pak mish pulle, sepse para se të puse në operacion, mua u kisha shumë oreks, haj shumë. Tani kam, po nuk e disë si do haj. Fruta, edhe risotto. Shpresoj që t'ja e të gjitha, pak a pak. Më bëfshin mirë. Mirë më gjesi gjithve, unë sa po jam zgjuar. Sot është dita e dytë, mbas operacionit, dhe jam shumë mirë, si që rishë shqyrë zotit. Nuk kam dhime fare, vetëm e vetëmja që është që ka pasu pak siklet në fryvari, kur ka pirë ose gjatë natës. Edhe sot është dita e dytë, unë tani kam hëngër më gjesi, do qohem, jam quar më sakt, do vishem dhe do dalë nga klinika Keit, do dalë nga spitali dhe do iki tek shoku imi kur s'kerë për të fitur që bëm së rri vetur në shtëpi sepse nuk duhet është mirë të kesh diku afër. Do vishëm tani, do plëcoj formularin që do dalë edhe do shqipimi për pak, do ju tregoj pak a shumë skena gjëra sa aq sa të mundë do të kemë pushi sepse jam vetëm për flijet gju edhe me hajt buk, këshu jam sot. Shifrim edhe jo buqë shumë. Këta e lule që më bë dhurat nga klinika Keit. Staffi mi bëri dhurat, unë nuk e prisa fakt. Unë nuk është se i kam qef lulet, por është duke di, unë dima shumë i erë kër i mora në dorë. Dhe thash, po këto të mjetë janë, po tha, i ke nga ne. Janë shumë të mirë, janë cilë shumë mirë. Tani, do iki në shtëpi time, edhe do ju tregoj pak a shumë gjërat, çfarë mund të bëj, si do jem etj. Hello, loves. Hello, unë u ktheva në shtëpi, sa po jam kthyer. Në fakt, shkova bëra pak blerje për shtëpinë, fruta, rrime, lëngje fruta, diçka që ta gatuaj shpejt, dhe të porositë edhe do ju sup jashtë. Bëra kështu noodles shumë. U vesha me rrobat të gjumit që të rritë të jem gratë. Shtëpi e ëmbla shtëpi ko nuk i thojnë sweet home. Dhe tani jam këtu. Këpi se guzhinës. Po i bëjmë vetë sepse që të bëjmë. Nuk kemi njeri në shtëpi. Kam prerë lule shtrydhe. Kam banane këtu, edhe portokall, do i pres, do i vendos të pjatë, pasaj tu kam noodles, me chicken, me pull, do haj këta, frutat, do një lëngë frutash, dhe do që të pi ilaqet dhe më varë, pasaj do shumë të përsi dhe një sutë është. Dhe ja ku e përgatita ushqimin tim, në fillim do haj noodlesat. Pastaj do pres edhe banane, sepse e lash banane për të prerë në fund sepse nxihet. Dhe këtu kam blokun e frutave. Më bëf të mirë. Shifa e bëj për çdo gjë. Do mundohem edhe pse nuk kam fuqi, do mundohem që të filmoj pak a shumë disa gjëra që vunda. Peace out. Hello, sot është dita e 5, është dita e fundit, do të thotë që do ishte tamponat, siç e shikoni jam shumë mirë, shqyrë e bora vete. Dhe tani jam veshur, po pres taksin dhe do iki tek Keiti për të ishur tamponat dhe do kthehem prapë në shtëpi. Do xhiroj dhe do i pjesë ndoshta aty kur të ishte tamponat ose mbas ti ke heshur, nuk e di të shikoj se si do jem. Wish me luck. Ika dhe shifemi përsëri. Sa po këtëva në shtëpi,
I hosha tamponat dhe tani erdha që t'ja u tregoj sepse atje kishte shumë njerëz dhe është shumë ftohtë. Këtë ditë ka bërë shumë ftohtë. Dhe tani mund të marr frymë më mirë, më thonë lirisht fare 100%. Dhe tani do pres edhe 5 ditë të tjera deri në fund të muajit për të hequr komplet fashat. Dhe ti rikthehem normalitetit, në thajnë zda. Dhe ti për mua më pëlqen shumë. Like. Ok, jam pak si zombi, me shenja këshu me gjonë, për të shërohen. Jam shumë mirë tashi, jam shumë i lumtur, dhe me zi përpres që të haj buk, të haj darker, që të pi ilaçet, antibiotikun e tjere e tjere. Gjitha që shkoj shumë mirë, dhe të thëja që tamponat nuk të dhimni fare, nuk e dimë se më që ka për një ciklet një frikë që të dhimni, që thesh një sekundë, as dhibi, as gjë dhe mbaroj puna aq. Tani duhet t'i bëj lavazh hundës gjatë gjithë kohës. Dhe kaq, le ta pastroj kur ka ndonjë papastërti, domethënë. Hello, hello. Sot është dita që do heq fashën, do heq supportin. Yeah, do ta bëj me atë zërin kështu. Yeah. Sot është dita e fundit, domethënë, mbarova, do heq fashën komplet dhe do dali hunda ime. Do kthehem në normalitet shkurtfare, do pres flokë, do hesh mjekrën, se jam bërë si gjysh, si hoxh. Kështu për pak, do ju tregoj. Hello! Unë u ktheva për sëri. Si shikoni, i hoqa dhe ato dy fashët më këshim vendosur dy fashët, tre fashët, në basi i hoqa komplet supportin, alqin e hundës. Edhe sot u qetha, priva flokët, rregullova mikrën, u ktheva në normalitet, bëra dush komplet, se kisha bërë vetëm dush kokë dhe dush trupi. Dhe tani më ka ngjitur vetëm pak këto të nxirat. Dhe këto do ikin dita ditës. Hunda si që gjikoni është perfekte, është akoma e fryrë, kështu që mos e gjikoni para kohe. Do t'i kujtë 6 muaj, 7 muaj për t'i këthyër, për të dukur rezultati më sakë, sepse është kosë dhe është e intur, është e fryrë. Muaj që tani më ka përqyër shumë, më dihem shumë okej okay, dhe me frymarrje, me gjithë shka dhe me thënë. Jam shumë i lumtur me rezultatin, po ja të rëgoj pak shumë nga afër. Në profil, si i thonë, që të shikoni. Edhe profilin tjetër që unë këtë profilin e urreja, dhe tani nuk e urrej më. Për para se ta mbyll këtë video, këtë vlog, doja që të të regoja me pak fjalë eksperiencen time të operacionit të hundës. Gjëja e parë që më kanë pyetur njerëzit, është pyetja e parë është, a është e dhimbshme, a kishe dhimbje. Edhe unë kisha shumë frikë. Para se ta bëja operacionin, kisha frikë se do ishte e dhimbshme, sepse duket e dhimbshme, por më besoni personalisht nuk kam pasur asë 1% dhimbje. Kam pasur vetëm pak siklet ditët e para gjatë gjumit që bëja gjumit këshu copa-copa, sepse nuk mund të flesh do të gjum, të flesh vetëm këshu një muaj, tani e flej gjum, e bëj gjumin më mirë, sepse mund të qëj dhe pak kokën këti, pa e preku hundën në jesëtëk. Ishe pak e siklet me pjesa e... të ushqyerit, sepse duhet të merrje pak frymë me goj hap ditët e para. Dhe më pas çdo gjë kalon, pra diku ke 4-5 ditë hesh tamponat, më pas kthehesh në normalitet, nuk merr frymë kollaj, gjithçka më thonë është shumë e thjeshtë, për mua është operacioni më i thjeshtë që mund të bëj dikush, ndryshe nga operacionet e tjera. Kështu që ishte një eksperiencë shumë e bukur që nëse do kisha prapë në dorë mund ta bëja përsëri hundën, sepse është, më thonë, shumë e thjeshtë, e pa dhimbshme dhe pak e sikletshme kaq. Ky pra ishte edhe vlogu, më sakt rrugtimi im me operacionin të hundës. Jam munduar të nxjerr ato pjesët kryesore sepse nuk mund të xhiroja çdo ditë sepse nuk kisha nerva, nuk kisha
fuqi, flija vetëm gjumë, etj. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer ky vlog. Më në fund u ktheva YouTube-it përsëri sepse kam munguar që në gusht dhe mbas këtij vlogut i kam premtuar njerëzve edhe vetes time që të vazhdoj me video në YouTube të postoj çdo javë siç kam postuar gjithmonë. Që nuk do mungoj, ju premtoj me shpirt dhe me zemër do mundohem edhe pse kam punë me projektin e muzikës, por ju premtoj që nuk do mungoj. Që shifemi në videot e tjera të radhës me surpriza dhe ju pus fort, faleminderit për çdo urim dhe mesazh të bukur që më keni dhënë të gjithë për operacionin. Ma keni zbukuruar çdo ditë dhe më shumë, ju dua shumë dhe ju pus. Mos harroni që të bëni subscribe diku këtu poshtë ose diku këtu, varet ku të e vendosun, sepse subscribe është diçka shumë e lehtë që mund ta bësh çdo kush dhe mua më ndihmon shumë duke e rritur kanalin tim dhe që edhe unë të kem nerva dhe fuqi për të ecur përpara, mos harroni të bëni like videos dhe shihemi me videot e tjera të radhës. Mos mungoni, edhe unë nuk do mungoj. Mua.